στα πόδι. Ζητώντα, δεν τον. Είσαι κόντα, νύμου, σε καόμου. Teuta dhe Tirana janë dy skuadrat finaliste për titullin kampion të Superligës e kampionatit kombëtar të basketbollit. Dy ndeshjet e luajtura, Tirana Kamza dhe Partizani Teuta, u fituan përsëri nga Teuta dhe Tirana, duke i dhënë kështu fund serisë së ndeshjeve gjysmë finale. Teuta nuk pati nevojë që ndaj Partizanit të zhvillojë ndeshjen e tretë, pasi e mbylli gjithçka në Tiranë. Djemtë e Durrësit u treguan të zot, të duruar, të mirë organizuar, duke treguar se ata dinë të shtojnë ritmin e lojës atëherë kur duhet dhe ta mbajnë atë nën kontroll kur kjo është e nevojshme. Ndeshja ishte me të vërtetë emocionuese, duke parë edhe ecurinë e saj dhe rezultatin që nuk dha shumë hapësira për diferenca të mëdha. Rivaliteti ishte i fortë, por loja në grup dhe me ndjenjë të lartë sakrifice e basketbollistëve të Teutës triumfoi. Dursakët fituan me rezultatin 75-74. Partizani u përpoq të fitoj e të barazoj shifrat e ndeshjeve, por në fund, Teuta u tregua më e sakt duke arritur një fitore me shumë vlera. Javën e ardhshme do të nisë finalja, ku Teuta dhe Tirana do të zhvillojnë 5 ndeshje ndaj njëra tjetrës. Kampion shpallet ekipi që fiton 3 nga 5 ndeshjet e planifikuar. Kopës për ta kaluar gjysmën e fushës, e kalon Daliun, vetë shkon, dhe në fund, arritur që të shënoj.